Bashkia e Tiranës po vion me ritme të shpejta punën për rehabilitimin e hapësirave mes pallateve në kryqëzimin e rrugëve Kujtim Laro dhe Kongresi i Manastirit. Kryebashkiaku Erjon Veliaj inspektoi punimet në terren ku ekipet po ndërhyjnë për transformimin e zonës. Unë besoj që po bëjmë një investim që do rrisë jashtë masë vlerën e pronës. Njerëzit kanë ikur me pushime me një shtëpi që vlente X lek, do rikthehen nga pushimet me një shtëpi që vlen të paktën 30-40% më shumë vetëm prej faktit që ka tani të gjithë kanalizimin, ndriçimin LED, infrastrukturën, një ishull për pushimin e të moshuarve dhe sigurisht do doja që pastaj me njësinë ne të vazhdonim me çështjen e fasadave që ti unifikojmë. Qartazi kush i ka pas mundësitë ka bërë vetë. Një ftesë Velia e pati edhe për të gjithë banorët e zonës që të regjistrojnë fëmijët në çerdhet, kopshtet dhe shkollat pranë shtëpive të tyre. Duam që secili të shkojë tek shkolla, tek kopshti, tek çerdhe më afër. Fjala vjen. Tani që është hapur Gjezmi Delli, do duhet që të shkojmë tek Gjezmi Delli, sepse në momentin që ne ngarkojmë një shkollë tjetër, atëherë kemi në mënyrë të pashtyshme shkolla me dy turna aty ku kemi pastaj shkollën ngjitur me klasa bosh. Kështu që do respektojmë njësitë administrative, këtu jemi ke treshi, katra kështu me radhë, secili do shkojë tek shkolla që është më afër. Projekti i Bashkisë së Tiranës për rehabilitimin e kësaj zone përmban krijimin e një sheshi. Në të dy anët do të realizohet një hapësirë shtuar me pllaka që do të jetë ndërthurur me gjelbërim.